reshje, shiu dhe borë në zonat malore, parashikimi i motit për sot. Sipas parashikimeve të MeteoAlb, dita e sotme nis me reshje shiu dhe dëbore në zonat veriore, por vranësirat të dendura do të paraqiten në qendër dhe jug të vendit. Këto kushte atmosferike mbeten deri në mesditë, ku vranësirat dhe reshjet do të përfshijnë qendrën dhe vonë mbrëmje gjithë vendin. Temperaturat e ajrit rriten në mëngjes, por do të ulen në mesditë, duke luatur vlera ditore nga 1 deri në 2 gradë Celsius në zonat malore deri në 14 gradë Celsius në jug perëndim. Era do të fryjë mesatare dhe e fortë me shpejtësi 50 km/h nga drejtimi jugor, duke krijuar në det dallgëzim pesë ballë.